إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut të madhruar. Vetëm Allahun e falënderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjithë ata besimtar musliman që me besnikri e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, mos harroni se fjala më e mirë, fjala më e bukur, fjala më e vërtet është fjala e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ndërsa udhëzimi më i mirë është udhëzimi i të dërguarit tonë të fundit, Muhammedit alayhi salatu wa salam. E punët më të këqija, punët më shkatëruese dhe më të urrejtura tek Allahu janë sajimet në fe. A i që sajon diçka në fe, a i ka bërë bidat. Bidati e qënë njeriu në humbje dhe humbja përfundon në zjarë të gjehenemit, runa zët prej ti. Të ndëruar vëlezër musliman, vërtet njeriu ka arën këtë bot për një periull të shkurtër kohore. Njeriu ka arën këtë bot që të sprovohet se a është prej pun mirësve apo prej pun këqive. A është prej atyre që i qojnë në vend urdhrat e Allahut, apo është prej atyre të cilët refuzojnë urdhrat e Allahut. Dhe në bazë të punve, në bazë të bindjes dhe respektit që kemi ndaj Allahut Taala, ashtu edhe do të vdesim, do të dalim prej kësaj bote. Dhe dalja prej kësaj bote dhe përshëndetja apo lamtumira ndaj njerëzve të kësaj bote është e pashmangshme, saqë nuk ka njeri, qoftë ai pushtetar, qoftë ai mbret, qoftë ai princ, kryetar apo kryeminist, mufti apo dietar, i pasur apo i varfër, i bukur apo pahjeshi, pa marë parasysh çfarë pozite, çfarë gjendje ka në këtë botë, asnjëherë nuk ka mundësi që të ikë këtij realiteti dhe përballjes me një moment të vështirë që është përmend në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam si kiameti i vogël. Kiameti i vogël është individual, që do të thotë se secilin prej nesh na godet ky lloj kiameti. Dhe se cili prej nesh do të përbalemi me këtë kiamet, por jo që të gjithë për një kohë. Për dallim nga kiameti i madh,
që është shkatërimi total i kësaj bote, e që të gjithë për një kohë do të përballemi me të, kiameti i vogël apo vdekja është një proces që ndodh natyrshëm tek njerëzit dhe ju vjen atyre apo i zën ata me dashjen apo pa dashjen e tyre. Andaj nuk ka mundësi njeriu që të ikë këtij realiteti. Nuk ka mundësi njeriu që të mos përballet me vdekjen apo të paktën ta shtyjë për një ditë apo për një javë, një muaj apo një vit, sepse i ka disa gjana të pakryme. Dhe është interesant njeriu sa do gjatë me jetue. E sa do që i plotësohen kërkesat apo dëshirat e tij, ai çdo herë ndihet i pa begatuar, ndihet i pa bereqetshëm, ndihet i pa kënaqur me ato që ja ka dhënë Allahu. Apo në far forme e shpreh atë pangopsinë. Është i pangopur, i pangit me ato që ja ka dhënë Allahu Teala. Dhe Allahu nuk i pret këta kështu. Derisa ata të ngopen ndonjëherë të kënaqen. Se një gjë e tillë nuk është e mundshme dhe Allahu këtë e din mirë, atëherë vdekja na arrin befas pa e ditë na hiç. Dhe është një ligj i Allahut shumë i përshtatshëm për neve, sepse këta që janë pa iman, pa besim, sikur ta kishin ditë vdekjen edhe momentin e saj, sigurisht kishin me u çmend, kishin me u trishtuar nga ky moment. Mirë po ka njerëz të cilët mundohen që të ikun vdekjes, edhe mendojnë se do të shpëtojnë prej saj. E Allahu Teala në kapitullin surën e kësaj dite, kapitullin surën El-Jumua, na tregon qartë se nuk ka ikje prej vdekjes, duke thonë, kull, innel mevte ledhi të firrune minhu fe innehu mulaqikum. Thua ju, o Muhammed, atyre, se vdekja, pa dyshim, se do t'i zen ata. Vdekja prej së cilës ata po ikin, do t'i godet ata. Ka për me i zan ata. Thumë, të rëdune ila alimi lë gajbi wa shahade, fe ju nebbi u kumbi ma kumtum të amelun, e pastaj do të ktheheni të Allahu i gjithësis. A i cili e din ato që është e dukshme, edhe ato që është e padukshme. E din botën fizike dhe botën metafizike, botën e hapur edhe ato të fshehur. Do të kthehemi te ky Zoti jon. E pastaj çfarë do të ndodhë? Pastaj Allahu do të na informon neve dhe të gjithë njerëzit për punët apo veprat të cilat ata i kanë bërë në jetën e kësaj bote. E kjo do të thotë që të marrim mësim se do të na i paraqet Allahu punët tona edhe ato që janë të fshehta, se ai është alimul ghaibi wa shahade, ai është që e din të dukshmen edhe të padukshmen. Se njeriu shpeshherë ruhet nga gjunohet publike, nga gjunohet që bëhen në masë në publik, ruhet nuk i bën, po në momenti kur vetmohet, i bën ato gjunohe. Në momenti kur i jepet rasti me i bo vetëm, i bën. Andaj njeriu do të me pas kujdes, edhe në dhomën e fjetjes vetëm kur është, edhe aty me pas kujdes çfarë po bën, sepse kamerat po i quaj kushtimisht, monitoruese janë të instalume. Këtë njerëzit po tutën, po thojnë, po më duket be dikush, më ka hyrë në shtëpi, më kanë nxitë, na i fa kamerat më sheft. Po ti mos sot të marr vëlla pe njerëzve? Po ti tutu prej Allahut. E pse tutesh pe njerëzve? A thu njerëzit kanë me të futë nxjarrë xhenemit? Jo, po çka? Po mos po ma publikojnë brend media dikon e ma marrin fytyrën. Po ti nuk po tutesh apo ta merr Allahu fytyrën ditën e gjykimit, ditën e paraqitjes publike? E po tutesh prej mediave që pe merr kanë vesh 2-3 milion njerëz apo pak më shumë. Andaj pra do të me pas kujdes, të nderuar vëllazër. E sidomos ju që jeni përdorues të këtyre mjeteve elektronike bashkohore, ju jeni duke u zhyt, ju jeni duke u shyt, ju jeni duke u mbyt gjunahe, se aty ja u kanë mundësue ata shpiksit, ata të cilët i kanë bo këto mjetet elektronike, ja u kanë mundësu të hangër të pi me bo gjunahe në lindje më prendim, kasë shkan atje, me bo gjanat të turpshme, që me i pa nështë edhe një fmi tërpënohet për tyne, e lemo me i pa njerëzit e menqër. Andaj, o ju përdoruos të këtyre mjetëve elektronike, qofshin ata telefona, iPhone, iPad-a, apo kompjutera, apo qëfar dhe qofshin ata, keni kujdes, keni kujdes e krejt ato, që ka i bëni
do të ktheheni tek Allahu dhe Allahu do t'ja u paraqet ato veprat e juaja që sigurisht ka shumë prej njerëzve që nuk do t'i pëlqejnë veprat e tij. Andaj vëllazër, mos u mundohuni me ik prej vdekjes. Po mundohuni me shku ka vdekja dal nga dal me hapat sigurt edhe faqe bardh. Se ike nuk ka. Mare ti mbyllu ku duesh edhe në kështjel, shko mbyllu, nuk ka shpëtim. Se Allahu subhanahu wa ta'ala, në surën e Nisa, po na tregon qartë se vdekja nuk ka mundësi mos me zonë dikon. Dhe se vdekjes nuk ka mundësi mi më shif dikush. Ejnëma të kunu, ju drikumul mautu, walau kuntum fi burujin mushajjede. Kudo që jeni ju, ka me ju zonë, ka me ju kap, ka me ju arrit vdekja, po edhe nëse jeni në palate, apo kështjela të fortifikuara. E dini qka, njerëzit, kur dojnë me ikë pej dikuj që është i rrezikshëm, e zakonisht diktatorit jenë të rrezikshëm, kriminelet, atër qka bën, shkon dikun nalt, një kodër, apo një malë edhe mshefet, në mënyrë që këmës me gjithë. Për para, kur jenë bo betejat luftrat, qa kanë bo? Strategji luftarake, strategji ushtarake ka qenë që gratë dhe fëmijë, pleqt, ata që janë të pamundshëm, me i lanë në për disa vene të sigurta dhe kanë ndërtue asifar kalash apo kështjellat mëdhaja. Dhe këtu në Ballkan, edhe në venin tonë, edhe në venet e rajonit, se këto venet e rajonit kanë qenë musliman shumica përpara, dhe vetëm Serbinë se e marrim, e shohim se para 100 vite ka pas mbi 200 xhamia. Edhe sot janë ato kalatat janë krye qytet të këtij shteti verior që kemi këtu. E çka kanë bë ushtaraket, i kanë marr familjarët, gra e fëmijë, e pleç, e të smur, e i kanë shtinë për këto kështjella apo këto kalat të fortifikuara. Dhe kur ka ardhur armiku, pastaj këta prej nalt i kanë gjujt poshtë se muret e trasha, dyrët e mëdha, nuk kanë mujt me i hap. Dhe pastaj këta i kanë gjujt prej snaltit. Edhe pse ndoshta se kanë pas ndonjë forcë të madhe, po kanë qenë në kështjella të fortifikuara. E nëse njeriu mundohet në kësi kështjellë me umshef, edhe me thonë se nuk më zën vdekja, vdekja çka ka më bë, ka më zon. Edhe ato nuk ka fije dyshimi. Andaj nuk ka problem që të zën ty vdekja. Absolutisht nuk do të më shqetësuar, po në jam i ri, pa marr parasysh çfarë gjendje je, çfarë kohë je ti. Po është problem qysh po të zën vdekja, apo të zën me faqe të bardhë, a me faqe të zezë. O vlazni ka njerë si po vdesin edhe në venet këqia. Edhe kur vjen momenti, është një melek që quhet meleku i vdekjes, edhe ajo është i obligum dhe i ka bashkëpunëtor të vetë, me laqe tjera që i ndihmojnë, me a marë njeriut shpirtin. Edhe ajo të pret në atë venin ku ta ka caktu i lumi Allah. E njeri mundohet mos me shkuë në atë vend për shko një vend tjetër, atë që tjetë nështë e ka me leku në vdekjes. Nëse ju kujtohet një tregim, një ngjarje që përmendet, edhe jep mësim shumë, një ngjarje e pejgamberve. Ju e dini se një pejgamber i veçantë dhe i dalluar ka qenë Sulejmani a.s. I biri i një pejgamberi tjetër, Davudit a.s. Dhe nga mrekullit, që ja kishtë edhon Allahu këti pejgamberi, se të dytë këta, Davud dhe Sulejmani alejhim as-salam, kishin mrekulli interesante, mucize që ju kanë dhon pejgamberve. E Sulejmani alejhiselam, një prej aty në mrekullive të shumta, e kishte që me dirigju edhe erën, me i thonë erës, fryka jugu, fryka veri, qëje këto knena, bire këto knena, e komandajke me lejën Allahot, me lejën Allahot, ishte një mrekulli e veçantë. Edhe një ditë prej ditësh, Sulejman a.s. në një paradite, duke ndajt me një minister, që kishte qenë edhe minister në kohën e babes e ti, Davud a.s. duke bashkëbisedu me ta, erdhi një njeri, edhe i përshëndeti këta dy me selam, edhe ullë pran tyne. Edhe ky njeri ju i pa njohër për këtë ministrin, se për Sulejman nishte i njohër, ky po e shikon me habi, me qudi, po e shikon qatë ministrin. Edhe po që ditët kur peshe aty. Masa ne i shkoj kë. Masa i shkoj kë ministri, po i thëtë Sulejmanit a.s. O pejgamberi Allahot. Po thëtë, në ka hi frika në trup. Edhe ka fillu po dridhet. Edhe po i rridhin lët. Thëtë, e pash një rezik për i shtinirit pa njëfshëm.
Thet për hatër të Zotit kallëzëm sa çka është puna e tij. Ky Sulejmani alayhiselam normal që e ka njoft, edhe kjo ka qenë prej mrekullive tjera që Allahu pejgamberi ja u ka paraqit me lekt edhe në forma të njerëzve. Edhe i tregon këtij njeriu se ky është meleku i vdekjes. Ky është meleku i vdekjes. Edhe kur i tregon që meleku i vdekjes këtë tash e ka plej frika e vdekjes edhe për çethet edhe më shumë, po dridhet edhe më shumë. I tha pejgamberi Allahut, "Të lutna tha mund sama përmes erës edhe çam çati larg diku në Indi." Konsideroi India si vend i largët. Edhe Sulejmani alayhiselam e urnoi erën e murrë dhe e fryti dhe e çoi në Indi. Edhe ditën e nesërme, duke ndajtë Sulejmani alayhiselam para ditës që kishte zakon me masën, me popullin, prapë erdhë meleku i vdekjes në formën e një njerit. Edhe kur erdhë Sulejmani alayhiselam e pyeti melekun e vdekjes, edhe i tha, "Çka është puna jote?" tha, "Djetha erdhë pak i ngrysun, i mrollën," tha, "edhe ma trishtove, ma të merove," tha, "atë ministrin." Tha, "O pejgamberi Allahut," tha, "unë e erdha para ditët e ti, po mu Zoti," tha, "murnoj që me shku mas dite, mas drekes, mas kohës drekes, me amor shpirtin që ati ministri të nindi." Kër e pashën aty, pranë teje, unë e u qudita ta, shumë, kër me shku shumë larga atje, kjo ishë këtu. Tha edhe unë, tha, "nuk e kundërshtova urnë e Allahot, shkova," tha, "atje nindi pe pres taj veni që kisa këtu Allahot." Tha, "kur shkova unë atje," tha, "aja ty të mpriti shkam." Pse? Se Sulejmani ka urnu e eren, qaj atje? Që do të ti, shka ka dush, ka do që të shkësh, qa ty të pret me leku i vdekjes? E keni po disa njerëz, kur jashtë takatunit vetë s'ka dalë. Në kodë luftës, fata fatkeci, qysh duhe shuje, në Zelon 3 ka shku, në Australi. Po që ka ndohë me dalë? Nuk jo në këthy më pëse, që atje i prit ke me leku i vdekjes. Këtu u mëtë që njerëzit, u mëtë në 3-14.000, 15.000, edhe këtu ishë rreziku për vdekje, atje ishë qëtësi, atje ishë pache, po atje i prit ke me leku i vdekjes. Që do të thëtë, mos e baj ti këtë gajle, këtë dert, se ku ki me vdek, se që aty ku të ka caktu lume Allah, ti ki me shku vetë, a i vesh pretë, aty ti ishkan vetë i dërzohesh. Po baje gajle, baje dert, edhe letë preokupan kjo ty, që shki me shku ti mu taku me melekën e vdekjes. A me faqet bardhë, apo me faqet zezë. Andaj, vlazen me u përkatit sa ma shumë, se kjo vdekja është qërjentuese, qërjentan, ta hu për orientimin ka një herë. Edhe vdekja është e dhimshme. Vdekja është prekse, i prek njerëzit, edhe ja oprish njerëzve rahatin. Vdekja shumë njerëzve ja turbulon edhe atë lumturin që ka njetën e kësaj bote. E sidomos ja oprish lumturin edhe rahatin atyre që nuk dëshirojnë me vdek, apo nuk dëshirojnë me ju vdek në do një antar i familjes. Andaj vdekja është një ligjë, i natyrshëm që ka vendos Allahu, jo vetëm për neve, po edhe për ata që kanë shku para nesh. Dhe nëse meleku të vdekjes, i kishar vështirë, dikujt mi amor shpirtin, e dini kur ka qenë, nëse kom drejt me thonë, siklet, meleku i vdekjes, vesh njëherë ka qenë shumë siklet. Njëherë ka pas vështërsi shumë, kur? Kur e ka urnu Allahu Teala me shku mi amor shpirtin, Muhammedit alayhi salatu vesselam. Asë të këpodu se është emocionale me hyqë që ka dhonë shpirtin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do tjetë kjo një temë, ndoshta një herë tjetër, që do të flasim edhe do të përqëndrohemi ekskluzivisht vetëm të vdekja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po vlazën, është interesant, aqë Allahu e ka ngrit, aqë Allahu e ka ndëru e pejgamberin alaihi salatu wasallam, sa që meleku i vdekjes ka shku dheri të dera, edhe nuk po mundet me hyjë brenda. Me ja marë shpirtin, pse pa i kërku leje. E që ka ndodhi erë Gjibrili alayhi salatu wassalam. Gjibrili ishte ai melek që mori guximin hinit e pejgamberi sallallahu alayhi wassalam dhe i tha, "O Muhammed, meleku i vdekjes tha është dera jote. Ka orë me ta morë shpirtin, mirë pa Allahu tha ty ta ka mundësu me përzel, në mes të jetës edhe vdekjes, apo dënë me jetue, apo dënë me vdek." Qa tha pejgamberi alayhi salatu wassalam? Ber rëfikul a'la, tha në përdu shëshrin me ato matë naltin. Pastaj, në transmitimin tjetër, tha bel rëfikul a'la,
مع جبريل وميكال وإسرافيل بدوش شين ما تمتنالتن اللهن مع جبريل مع ميكائيل مع إسرافيل بدوش شين مع كتاشين متمير e jo këtë shëshin që e ka pas edhe pse e ka pas shëshin po e them kushtimisht ma të përkrymen ma të mirën të mundshme shëshin e ka pas pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam edhe pejgamberi aleyhi salatu wasallam ishte i vetmi që boni përzedhe në mes të jetës edhe vdekjes po pasi që ishte caktimi Allahut ai e dërzoj shpirtin e ti por para se të dërzën pat vështërsi temperatur, djerës, shumta edhe të fikt i kara tri heru më në muqut tri heri kara të fikt edhe të regan Aisha radhi Allahu anha nana e besimtarve thot në ato momentet ma kritike thot pejgamberi alayhis salam ka hjek shumë thot disa hera jo fasha që ja kumë dhëmë i fshi djerës ja kumë fshi balin edhe trupin edhe kumë shtry thot djerës si kur ujti kam pik Resulullahit sallallahu alayhis salam edhe ka thon inna lil mauti sakarat vërtet vdekja ka vështirësi vërtet vdekja ka mundime andaj vllazën është mirë që për çit moment kur ka vështirësi kur ka mundime me u përkatit se vallahi nuk ka operacion në trupin e njeriu që ndodh edhe zemrën me tamon tavolin me taçit nuk është më e rëndë se sa dalja e shpirtit prej trupit, se sa ndarja e anës shpirtnore me anën fizike. Edhe vallaj nuk ka lapsi hoxhës ai dietarëve që e përshkruan daljen e shpirtit, vetëm pejgamberi alayhi salatu vesselam e ka përshkruar në mënyrën më të mirë. Por mos u friksoni dhe mos u dëshpërni se për besimtarët është një përjetim i rëndë, por i përballueshëm edhe i lehtë. Me ndihmën edhe lejen e Allahut subhanahu wa taala. Allahu na mundsoft edhe na lehtësoft me dal para atij faqebardh. Edhe na mundsoft Allahu subhanahu wa taala me vdek me atë fjalë e cila i forcon besimtarët në jetën e kësaj bote, në jetën e varrit, edhe në ditën kur do dalin para Allahut, një fjalë që është e lehtë në shqiptim, por e rëndë në domethënie, por ka peshë të madhe. Fjala la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Allahu na mundsoft me këtë dëshmi, me këtë fjalë, me u përshëndet dhe më thon lam të mirën më të dashurve ton. Amin. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد فاستيف لازن مندهني ممار مبيتي أتا چوشت ما بسنيك يا پريوبة Ato që është më e mira për juve, e ajo është vepra, apo ato jenë vepra të juaja, pun të juaja. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, e për cilin njeriun tri gjana deri tek varri, e dy e lanë me njëherë ndahën, edhe e lanë të vetëm e një shëqërën, e për cil pasuria, edhe e para është që ndahet për njerit pasuria. Së dvjen për mas heq. Të mesin atë jenë kënë të paret. Të mesin palatet. Të mesin vikendicat. Në për bregdet apo në për male. Mbesin ato investimit kapitale që i ke bo në rendi apo në gjanat shpis. Ato të paret të lanë, të radhtojnë. Vjen edhe familja deri të varri. Edhe ata shëqrojnë njërë shumë besnike deri aty. Po asë një nuk bohët ashtë burë edhe me hime ty me thonë tja letësej momentin ma të fështirë që e ka të ashtë, nata e pare varët ashtë nata me rëndë, me fështirë, sepse këtë një proces i ri për ndodhë me të vdekurin. Edhe thotë pejgamberi alayhi salatu wassalam e shoshrojnë veç amelet, veç veprat, veç punët e ti. Andaj vlazën që ato mundohëni me regulua, se vallahi na nuk e kemë dërmend kërkush me kërkon me hinë varë. Sa do që jemi të dashur,
sa do që jemi emocional, emocionumi për njëni tjetërin, sa do që jemi dore djatë, ndimur njëni tjetërit, aty do të ndahemi dhe përshëndetemi me një doa që në popullin tonë, për e thëmë, fatkeqësisht, një minuta dy për në lutën, edhe ato e kanë bo në mënyrë dirigjume, sa t'ja që të ndikush edhe kryhet. O vlazen, keni kujdes, se si posilën edhe me të vdekurit e juaj. Keni kujdes se si po sillni edhe në varrezat e muslimanëve. Keni kujdes se si po e përcjellni të vdekurin. O vllazër, nuk janë tradita islame, nuk janë tradita fetare, nuk janë traditat këtij vendi këto gjëra me të cilat po ballafaqohemi. Edhe ne o vllazër që në disa qytete të Kosovës, wallahin, me keqardhje po e them, po varrosen disa musliman që traditat kur ishe asnjë traditë nuk është islame. Duke fillu mas pari nga arkivoli sanak që kushten me mira euro. Pa vetë pejgamberi alayhi salatu wa salam, sa shok i ka pas pasunika, me pas kane nevojshme, ato e këshin shti një sanak. Një arkivol edhe këshin lona të sej, trupi maj mirë, maj bekum, që ka shkel këtë tokë është trupi tina, o varros me ceremonit thjesht, shumë thjesht është varros. Pas taj kunorat, baba, nana, vla, motra, shoku, shoqja. Pastaj, që është edhe kjo shumë e rëndë, pjesëmarrja e grave aty, edhe çajturit e tyne me zarë, alivanosjet, të i ratë fik, ambulanta, ka rastë ambulanta i shëshën të vorët. Pse mërë vlazën kështë rëditje? Ka po vjen kjo? E, pa thuj, na jena këti veni, na jena shqiptarë. Vëllahi, po rejnë, se kur populli unë nuk e ka pas këtë raditë. As bab, as bab gjysh, as katra gjysh, as tër gjysh, nuk i kina varros me ceremonit të krila. Andaj du të me pas kujdes, mos më u qërodit, se nuk pëm dhimi ju, po pëm dhimi ta i dekti, se dhe i dekti përjeton vujtje dhe dhimbje për shkak të gjallve. Jo me këto gjona, se këto e në trona, po edhe me qajti teper, edhe ti me qajti teper, a i vdekuri përjeton dhimbje. Një farforme nuk e përfaqëson njërë dinjitoze para me laqëve që ja kanë marrë shpirtin. Të shohin me laqëve që shposilësh, kur silësh me vaj edhe bërtet edhe kukat, e rëndon edhe të vdekurin i bokesh. E lemo me shkumi qitë aty gjanat të cilat, po e them, 100% burimin e kanë prej feve tira në fejnë tonë nuk janë të leqme. Pastaj, betonimin të varrezat. O vlazën, keni kujdes, bër, ka ku me betonue. Vallahin, kem njërz musliman, kulum i kohë nuk kanë. Vallahin, një shpi, o vlazën, kushtën sa një plak që përja ndërtojnë të vorri. Kur ku marrëve shë 15.000 euro, ndërtojnë plak të vorreza tona, jam të merruë. 2-13.000 euro, po bojmë shpia për cëta që janë me gjendje të ranë ekonomike. Shpia të jetimave me 2-13.000 euro, po i ndërtojnë, edhe përja vëmë qelësa ndorë. Veç që si kemi po publike në për media, se pastaj po trumbetojnë mediat ka i murën e që ka bënën. Veç kur dani nalnu, ju që i vizitoni disa shpia, me qelë se i kemi po do familje, me paret muslimanve, gjematit që janë prendim edhe këto, edhe 12.000, 13.000, se 15.000 më bëhat shumë luksoze shpia. E tipi janë gjithë atë një përmendore, e aty dy drita, e dy lula, do dur, do kuta dione, disa pe që rëditin një minar aty. Ti s'po ja qëtë minarën gjami, se po ja qëtë e baba të. E kjo është e ronë për atat vdekurit. Betonimin, vërreza, është indaluar me islam. Po në nuk pedi ku e kam varrin e babes. Po hani ti bëne një guri dë vogël, thjesht vetë bëne që aty merë një guri, edhe shkuja emni, mbi emni, nëse dënë me identifikue, me ditë ku e kije. Po nuk është pa tjetër, kur shkësht e vërrezat me shku të krytë, se ti pej që tu me thonë, o Allah, më shiraj e babën temë, më shiraj e nanën tonë, i shkën doaja, kur farë problemi nuk është. Andaj vlazen, kësha mi u lutë, nërganë për këtyne shëroditje, mos jeni pjesë marës aty në ato gjana. Vallajnë, une për mërzitën edhe zemrë për më qanë, kur për i shëfë, ka arë koha edhe meron, o vlazen për i varrosin pa hoxëllarë. Kur ka qenë tradinë popullin tonë pa hoxëllarë? Edhe për i shifnin media, vdish filani, gjithmonë këj ka dash duar të rokitjet, ka jetue në për që si salash të teatrit, edhe i ka dash për se gjalli tash, për se vdekuri e për cilu me ato që ka dash edhe kejt, si kur shiku stadium, kejt shëplak, edhe as nuk i falet të nazja, as nuk bëhë dash kur gjumë.
Një rast që ishte vjetë dhe ma qesharak, e ka dash sa gjatër jetës violinën, ka jetuar me te, o shqetsu me te, po e qetsu me dhe për përcilëm në ntinguit e violinës dhe veç u dresh, zdi që ka bëjshin aty të vorët. E qëfa tradite është kjo? Unë nuk po më e kuptoj, liqis është fetare, po as nuk është komtare, as nuk është e venit tonë, nuk ka prodhimi venit tonë kjo, me violin mi për cilë njerëzit. E tash kur des një tjetër, isha Allah s'qelit kjo rrugë, po ka qenë futbolist, edhe kanë fishlu njerëz dhe t'jen stadion Bastina, tash e me po fiu, kejt mu shumë kam ati të vorët. Vlazët që do të gjona muni vetë me ndalë, se kërkush t'i sta imponon atje Sanakun, Arkivolin, e ato kurorat, e betonimin, e dritat e ato ku ta dione. I lip, ndijum sa dak me dhom stjep 10 euro 20 euro, atje, a hoxja ku mbleh babes, venin edhe nanes, 10.000 euro, pse, te asfalti që aty, njëjt e ka, si te asfalti, si poshtë, si nuj me shti, si në borg, si në zalë, ku te shtish, te Allah njëjt, vesh amelit e veta janë reqin venin. Kësja ka qelë derën për zalli kur nanës e babes, e tash kështë po bëjt një shka mazdekes, janë ndërtoj për mendoren, djali ti filani, me djemët e ti filani, filanin, vajzën filanin, edhe një dritë atë si reflektor, që mi apona emnat ka qkoj masajde. Mos i dëmtani, mos i bëni kesh prindve tuaj, tafër me tuaj për së vdekurit. Se bol dikush për i bë për zalli, tash bën një padrejtësi, bën një zullum edhe për së vdekurit. E lusim Allahun Teala që të ne mundëson neve me pas familje dinjitoze, familje tradicionale me islam burimor, që shë kemi pas për para familjen, edhe me në varros njërën matë mirë, edhe ma madhështore, ashtu qysh në kam suhe vetë islami kjo fe e përsosur e përkryrë. Allahu në ndihmoft, në uzoft, e nga këto risi bidate, edhe këto sa jesa Allahu në largoft. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema salajta ala Ibrahime wa ala Ali Ibrahim, inna ke Hamidun Mejid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة يرحمكم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله